Ne sigurisht që jemi duke bërë punën tonë, duke marrë masat tona. Tashmë ka një ekip përforcuar për projektin Tiranë-Elbasan, i cili është duke gjetur zgjidhjet më optimale, por nuk përjashtojmë edhe përfundimin e kontratës me kontraktorin aktual dhe realizimin e përfundimit të punimeve ndoshta me një kompani tjetër, gjë që do të ndodhë sipas procedurave ligjore. Pra, nuk e them këtë as për të intimiduar ndonjë kontraktor as kërkën tjetër, por po them që në Shqipëri ka përfunduar koha që kompanit mund vinë dhe të bëjnë gallat me parat e shtetit shqiptar dhe qytetarve shqiptar. Çështja e trajtimit turave të zeza është një problem i madh që ne kemi në vend. Sot që flasim operojnë 8 impiante të trajtimit të ujërave, janë investuar rreth 110 milion euro për këtë qëllim, por nevojat e vendit janë shumë më të mëdha. Mund t'ju them që nga 272 milion metër kub ujë që prodhohet për konsum të popullatës, vetëm 20 milion për tyre përpunohen. Që do të thotë që gati 6-7% e ujit që normalisht duhet të përpunohet, duhet pasrohet i tëri, që të ruajmë, më thënë, të zvoglojmë impaktin negativ që ka ujë përdorur kur hidhet në mjedis.